Shtëpia ka rifituar statusin e saj si ambienti ku njeriu gjen veten, rifiton energjitë e humbura, pra është çerdhja e ngrohtë e cila të siguron mbrojtje, qetësim dhe mbi të gjitha është ambienti yt. Të gjitha këto mjaftojnë për ta rikthyer vëmendjen ndaj shtëpisë dhe veçanërisht ndaj arredimit, si një prej elementëve thelbësor të krijimit të psikologjisë së përshtatshme për fitimin e energjive dhe pozitivitetit. Nëse nuk ndjeheni si në shtëpinë tuaj, ku mund të ndjeheni tjetër? Ashtu sikur se çdo gjë, edhe arredimi ka ndryshuar në koncept, por shpesh i rikthehet edhe tradicionales. Donse ende nuk është krijuar një traditë mirëfillte të punësuarit të një arreduesi, duke mobiluar ambientin sipas shijeve personale, sërish diçka ka filluar të lëviz. Sipas vet arreduesve, rritja e standardit të jetesës ka ndikuar në shtimin e kërkesës për të bukurën dhe origjinale në kompozimin e ambienteve të brendshme. Dhe kjo lidhet me mirëqenien ekonomike të njerëzve, meritjen e mirëqenies ekonomike të njerëzve, në përmirësimin e pamjes së jashtme të veshjeve duan të kenë përmirësime dukshëm edhe në arredimin e brendshëm të shtëpive, ndryshimin e mobiljeve, rritjen e cilësisë të materialeve, komfortin, rritjen e komfortit që në ambientin e tyre të përditshëm, aty ku kalojnë pjesën më të madhe të jetës së tyre, të ndihen sa më mirë. Sot është bërë e kohës, është bërë e modës që një person që i ka një farë mundësi ekonomike të punësoj një arkitekt. Në tendencat e tregut dhe shijet e arreduesve është e vështirë të gjesh një linjë bizotruese, duke qenë se ky profesion kërkon kryesisht një shije artistike. Preferencat e arreduesve janë nga më të ndryshmet dhe subjektive. Sot kemi një hapje të kuzhinës, të ambientit të kuzhinës, të gatimit me pjesën e ndenjtjes. Janë tavolinat e ngrënies, gjithashtu që duhen patur parasysh, nëse më parë kemi pasur disa tavolina të vogla, sot kemi tavolina të mëdha ceremoniale. Tendencat e bashkohore sot janë krijimi i kontrasteve, përdorimi i ngjyrave, na krijon një ambient të qetë, një ambient shplodhës, ose mund të na krijojë një ambient të kontrastuar, por kjo varet edhe nga hapësira që ka shtëpia. Ngjyrat e forta në mënyrë virtuale zvogëlojnë hapësirën, kurse ngjyrat e qeta, ngjyrat e hapura, e bardha, nuancat e të bardhës, ngjyra pana, erisin në mënyrë virtuale hapësirën. Arredimi i shtëpive është një biznes që po tregon se edhe shijet mund të tregtohen dhe se kjo shoqëri po shkon drejt diversifikimit, larg të jetuarit dhe të menduarit uniform. Arkitektët, dekoratorët dhe arreduesit po bëhen gjithmonë e më të kërkuar për modelimin dhe zbukurimin e mjediseve private të shqiptarëve. Nga njëra anë, kërkesat në rritje kanë bërë që profesionistët e arredimit ta ndjejnë veten më të vlerësuar, por nga ana tjetër, larmia e shijeve dhe evolimi i kërkesave kanë nxjerrë në tregun shqiptar një tjetër biznes.